Zgjedhjet afrojnë dhe numri qytetarve me dokumente të pavlefshme identifikimi rritet. Dy muaj nga parlamentaret e prillit janë 932.000 shqiptar që nuk zotërojnë një pasaporto apo kartë identitetit të vlefshme për të ushtruar të drejtën e votës. Të gjendur në një situatë ku numri qytetarëve me dokumente identifikimi të skaduara është tejet i lartë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i të njëjtit qendrim me Partinë Demokratike, të shtyhet afati. KQZ do t'i adresojë një kërkesë zyrtare Ministrisë së Brendshme dhe qeverisë që të shtyhet afati vlefshmërisë së këtyre dokumenteve të identifikimit të paktën deri në datën 30 prill. Debatet e lindur mes partive politike për identifikimin e kandidatëve për deputet me emra dhe jo vetëm me numra në fletën e votimit, krye komisioneri shtetëror i zgjedhjeve vlerëson. E mira do të ishte që në fletën e votimit të jenë dhe emrat e kandidatëve, por kjo varet nga numri i subjekteve zgjedhor të cilët do të jenë në fletën e votimit. Unë shpresoj që partitë politike ta qasin në mënyrë realiste këtë si çështje, sepse është një çështje që në fund fundit i afekton të gjitha njësoj. Po besoj që do gjejmë konsensus. Me dorëzimin e tre koalicioneve dhe me nisjen e shqyrtimit të tyre, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vendosë nëse subjektet politike pjesë të koalicioneve do të jenë të identifikueshme në fletën e votimit. Emri i koalicionit dhe sigla e koalicionit, sido që të jetë, KQZ është e detyruar që ta respektojë ashtu sikurse të interesuarit e kanë prezantuar. Ne nuk kemi asnjë lloj atributi që qoftë edhe për arsye logjike teknike ti themi atyre që kanë adresuar kërkesën për të qenë në koalicion që ky emër